Kuratori Don Bosco në qytetin e Shkodrës organizoi pas ditën e së dielës edicion 9 të koncertit të korave. Ky koncert organizuar me mesazhin ku shkëndon lutë dy herë dhe morën pjesë fëmijë dhe të rinj nga qyteti i Shkodrës, të cilët formuan 12 kore pjesëmarrëse. Don Bledar Huba, drejtori i Oratorit Don Bosco, tha se ky koncert ka rezultate të mira pasi bën bashkë fëmijët e realiteteve të ndryshme. Praktikisht është ky aktivitet që bëhet në kuadër të fesë Don Boscos. Fesa Don Boscos është me datën 31 janar. E çdo vit bëjmë edhe këtë mënyrë, domethënë të festimit me anë të pjesëmarrjes së koreve të ndryshme të qytetit. Është edicioni 9, pra viti 9 që bëhet. Kemi parë që ka rezultate të mira nga që bën bashkë, domethënë fëmijë e tri të realiteteve të ndryshme, kryesisht janë grupe rinore, shkolla të ndryshme që marrin pjesë me anë të këngës. Janë 12 kore që marrin pjesë prej zonave të ndryshme të qytetit. Me këtë organizim nisin dhe festimet në pritjet e Shën Gjon Boskos, të cilin kjo famulli e kremton në fund të muajit. Gjon Boskos është ndikove moderne, pajtori studenteve dhe botuesve.